mirë se vini në pushime on top. Jemi edhe këtë javë të stacionuar këtu në Starmar, një oaz qetësie dhe relaksi në mes të gjelbërimit të natyrës, këtu në zonën më elitare të Hamallajt, në Valamar. Për ne ka qenë një farë mënyre një shpërblimi i gjithë punës që kemi bërë deri më tani në më shumë se 6 javë në vrapësi, për kështu që unë tem e meritojmë këtë qenë. Dhe sigurisht që ne nuk e ndalim vrapin, sepse këtu ka aktivitete në natyrë që mund t'i bësh me vrap, me ecje, apo edhe me galop, sepse edhe këtë herë kam zbuluar zonat për rreth, shumë të bukra, shumë relaksuese, që mund të shijohen jo vetëm në shëtitje, po edhe me kalë. Prap me kalë ti, nuk më sove nga gabimet për kalë. E disë me duke të gjiroja jote me kalë, si ato lotarit gërvisht të fito. Herën e kaluar për pak shpetove me një shqebje të letë në kërbisht. Me sa duke të thot, do gërvisht është. Që, asë një gërvishtje, asë kësaj herë, sepse nuk rezikova. Bëra një ecje të letë me kalë. Kalë zetë. Një shëtitje që e shiova shumë ama, sidomos ajo buzë detit ishte fantastike. Shini këtë material. Kaluar fiks 2 vjet nga vizita ime e fundit këtu në zonë Hamallaj, në fermën Kalbaqi, dhe që nga ky moment i parë që sapo kam vënë këmbën, Rud, shoqi, keni shtuar kuajt. Ky janë shtu kuajt nga vjet, par vjet, tash i kena rrit që janë kanë ardhur edhe për mirëmbajtje, për stërvitje, për trajnim kuajt ndryshëm. Nga zona vetëm apo nga gjithë Shqipëria? Nga gjithë Shqipëria, nga gjithë Shqipëria kanë ardhur racat ndryshme. Kanë ardhë Arab, Holsteiner, Frizon. Të shi për momentin kanë arrit një numër për 22 kuesh. Nga 2 vjetë kanë pas shumë ndryshime, kemi shtu dhe kafshët edhe shpendët edhe pajimet për kuajt. Shumë gjona. Shumë investime, janë për cilat ne do të shohim me radhë dhe do të bëjmë dhe një gjiro në fund. Për të shijuar tamam me eksperiencën kuajt Kalbaqi. Po, normal, s'diskutohet edhe, po ti ke ardhë sot edhe me fatë. Pse që ka ndohë sot? Sepse sot ka lindë një mëz, shumë shumë i bugur. Ua! Po, po. Vetëm për mua ka lindur? Ta shi, ka me mirë ardhjen tate, logajde e shumë e fatë. Njëherë në vitë, kur lindin kuaj? Njëherë në vitë e kanë. Si ka mush akoma 10 orë jetë. Ua, me zi po pres ta shohë. Magazin brënda, këtu ku aksesorët duken të shumët, të shumë lojshëm, edhe një mjetë i ri, nësa ri të kujtoj? Ky është një pajton Victoria, 250 vjeqar, Gjerman, ka qenë një kalpur komplet, kam prit një vit e gjusë që kam restauru, dhe po t'i shofës detajet, ky dhe gomat i kadruri dhe hekurit, çdo punim i hekurit është i punum me dorë në Kovaçane. Si funksionon të në atë kohë? Pajtoni, për çfarë përdori? Pajtoni ka qenë një mjetë, si që kemi ne sot për shemull, që keni makinat. Mjetë transporti? Po, mjetë transporti. Por, pajtoni ka qenë një luks, dikur. Kylloj pajtoni ka qenë luks. Ka qenë një mjetë shumë i rëndësishëm për familje. Kur e nxjerr nga magazina, duke qenë se është një mjetë me vlerë, duhet ketë dhe kosto shumë të lartë apo jo? Normala është, kostë shumë e lartë, sepse këtu ka shumë pak, mos them që një, dy individ që mund të merren me pajtona në Shqipëri, me restaurimin e pajtonave. Dhe, si që shef është bërë një kryevepër me këte, ne nxjerrim vetëm në për evente, për shembull, ose në për filma, në për
në përgjirime, dasmas, shklipe, muzikora, kuptan, nuk është i përditshëm. E veçanta kësat ka pas një lloj komoditeti, siç e shihni edhe vet, që ka pas dopje palestër, po ta shikoni. Ka pas këtë gominën, megjithëse që s'ka pas goma, po atëherë ka pas këtë gominën që mos bonte zhurmë nëpër kaldrëmë, nëpër asfalt. Dhe ka qenë shumë komode në atë kohë. Ka qenë një luks i vërtet. Kjo është për dy kuaj apo për një? Kjo është për dy kuaj, edhe për një kal. Por timonin original të kësajt, unë nuk e kam gjetë dhe i kam modifiku këte timon për një kal. Edhe për dy kuaj është pjesa e mesit që vjen një timon i gjatë, lejnë 3,20 m. Por kjo... A është komode që ndrosh brënda të uthtosh me këtë pajton? Kjo është edhe kabërlet, hapet dhe këshu për qiftet, ose për eventet. Është shumë komod. Edhe me mbajtë se gotash, në kohët moderne. Këto ja ka modifiku unë për dy gota dhe një shishe shampajnë për qifte, që bojnë ceremonim martesore, ka këto në dasma si eventet ndryshme. Por është diçka shumë e veçantë që se kanë kushdo. Llogaritet kthesh kohën 250 vjet para. Është diçka shumë e rrallë. Jemi në stallën e kuajve, kjo është Luna, nëna më e re në ferm. Si mbarset një kalë dhe deri kur lindë mëzi? Mbarset në mënyrë naturale, me një hamshorë për shemë. Mënona që tjetë ratës e mirë, tjetë ratës e pastër, mas të ketë lidhe i gjaku, që dhe mëzi të dali sa më i pastër si ratës. Është një mashkull vetëm pakorë, sa po ka ardhur në jetë? Nga ajo që unë arritë kuptoj nga kuajt, veshët me formë vrimat e hundës të mdhaja, arritë kuptoj dhe të daloj që ka një deg, një linja, nuk e di, një trashgimi arabe, apo jo? Po, nëna e mëzit është anglo-arabe, kurse mëzit është mund të maj shumë nga arabi, sepse arabi i thymë gjitha racat. Ka shumë gjak të fort arabi, kështu që besoj se do dalë një mashkull i bukur arab. Luna duket shumë e qetë, edhe pse ne jemi futur brënda shtëpisë së saj. E bukurosh. Ma jep çik hundën. Është një proces shumë i rëndësishëm për mbijetesën e këtij mëzi. Java parë shumë e rëndësishme për te, sepse javën e parë ky as nuk shef, vetëm ndjen. Pinë dhe atë e kulloshtrën, që ajo është shumë e rëndësishme për... Sistemin imunitar. Nga t'i pare duket goxha elegant, goxha simpatik. Me këmë të gjatë atë holla. Këto, dhe sa të vinë në atë pikë që me ustërvit dhe me uforcu si kalë, donë një kohë prej 3 vjetësh. Këj mas 3 vjetësh në fillë me trajnojmë. Që të hecim e njëzit, gjatë gjithë kohës ne prekim, i rimafër, që ky ta në pranoj si pjesë të familjes vetë. Po kemi freskuar kuaj tonë, stop, stop rud. Ishim sot në këtë Giro me Pepën, me Scottin, me Frizonin. Si e kishte emrin Frizoni? Pibora. Ekspandori është hamshori i racës arabe.
kemi ndaluar këtu tek Star Mari Rud. Është një itinerar që ju e bëni nga ferma juaj, e përshkroni deri këtu për gati 2 orë. Kënaqësi dhe sot na nderoi dhe moti, ishte përveç vapës edhe shumë freskë edhe shumë erë. Çfarë ndodh gjatë verës me kuajt tuaj? Ne pothuajse gjithë verës këtë itinerar ndjekim. Plus që shkojmë edhe në Kepër Donit, në rrugë shkull, për guida, për me njerëzit për shemë. Po, shqyqy zotit dhe këto të resorteve, tuna kanë mirë kuptu, na kanë supportu gjithmonë. Dhe është kënaqësi dhe për njerëzit kur dalin, që dalin anash detit me kuajt, knaqen. Antistres, antistres. Është, normal është totalisht antistres. Unë me thënë drejtë në fillim të sezonit kam patur një eksperiencë jo aq të bukur. I përmbi një kalë dhe pata një incident të vogël. Me gjitha të, frika nuk ekziston, sepse kuajt janë një kafë shumë e dashur, shumë afër njeriut, mbas edhe për gabimin tim e pata atë incident. Ty të ka ndodhur ndonjëherë një gjë të tillë? Deri tashi shqyqyr zotit nuk ka ndodhur asnjë incident në fermën tonë. Shumë gjithë njerëzit janë të knaqur, por janë gabime dhe njerëzore, po varet edhe sa orëpune ka kali, se është si puna makines, në orëpune që shtrohet. Që që edhe puna e kuajve është një pjesë shumë e madhe që duhet të merresh me to. Tani duhet të shkëmbej dy fjalë me Roanin, trashëgimtarin tënd, që me sa duket e ka po aq sa ty pasion kalerimin. Roani, po ngjet sot një frizon, biborën, apo jo? Po, bibora. Më trego kur ke për herë të parë, mban mend kur i ke dhënë kalit për herë të parë? Kalit i kam hyrë për herë të parë kur kam qenë 4 vjeç, përse kam ditën e lindjes, kur babi më bëri dhurat një kal dhe atëherë i kam hyrë për herë të parë. A jeton më, rron më ai kal? Po, është tek ferma jonë. Jeton. Si është sjell me ty nga ajo kohë deri tani? Nga ajo kohë deri tani. Ja marr ne çik me të, e ke trajnuar, e ke mësuar? Po, jam munduar që dhe në pjesën më të madhe të kohës t'i hypi asaj dhe t'as servis. Cili është pasioni jot me kuajt natyrisht? Do të bësh një kalorës, garash, do të vazhdosh të rritësh, kuajt të trajnosh? Të trajnoj kuajt, vazhdoj të futën në përgara, kur normalisht në vitet më në vazhdim. Por, do ishte shumë mirë që vazhdoja të trajnoja kuajt, të futesh në përgara. Cili është kali jot i preferuar, raca që të pëlqen më shumë? Raca ime e preferuar është janë anglo-arabët. E ke ndruar këtë preferencë apo që nga fillimi këto ke dashur? Jo, në fakt që nga preferimi që këtë kam dashur sepse janë raca shumë të mira. Çfarë karakteristika kanë? Janë rezistent dhe të shpejtë. Ashtu si ty? Po. Ikona e hotelerisë në Shqipëri për thuaj se 4 dekada e gjysmë është të rjetësuar. Tirana International Hotel, zgjedhja e preferuar për vizitorët e orientuar drejt biznesit dhe qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri, hap dyert sot për pushime on top, për të gjetur të vjetrën me pak nostalgji e për të kërkuar të rinë me shumë kureshtje. Marë të gjithë energjinë e Tirana International Hotel, do të jemi sot me Enkeleda. Enkeleda, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mirë se ju gjetë. Enkeleda, kur është hapur 15 kaqe? 15 kaqe, si që mund të di pjesa me madhe e të gjithë qytetarve, është hapur në vitin 1979, këshu që një eksperiencë po thuaj se 25 vjeqare në këtë loj industrie.
A ka ndryshuar filozofia e Tirana International Hotel ndër vite apo vazhdon qëndron stoike si një qendër biznesi dhe qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri? Tregu ka evoluar dhe filozofia e hotelit ka ndryshuar. Normalisht 15 Kaçi dihet që është një hotel simbol i hapur që në vitin 1979, qendra më e madhe e konferencave dhe biznesit në vend, por me kalimin e viteve dhe trendi i turistëve dhe i klientëve tan, patjetër që ka ndryshuar. Enkeleda, Tirana International Hotel është ikona e hotelerisë në Shqipëri dhe si i till, të jep përshtypjen e diçkaje të pa arritshme, të pa prekshme. Sa i aksesueshëm është hoteli nga qytetarët që nuk janë të akomoduar këtu? Është shumë i aksesueshëm. Ne kemi klient tanët cilët vinë për një kafe mëngjesi në kopshtin tonë, për kafe në mëngjesit e veranda jone cila ofron një pamje të mrekullueshme të sheshit Standard Bay, apo qoftë edhe për të konsumuar një drek apo një dark me miq, familjar apo drekat e darka pune. Kështu që ne i ftojmë të gjithë që të vinë dhe të vizitojnë dhe të frekuentojnë Hotel Tiranën për të patur këtë kënaqësi të sa do të vogla, por që realisht të mbushin. Kjo është një pyetje pak personale, për duke qenë se ti je pjesë e 15 Kaçit prej shumë vitesh tashmë, dua të di pjesën tënde të preferuar, hapësirën tënde të preferuar këtu. Kafja e mëngjesit atje në kopshtin jashtë, në nxitërimat e zogjve, nuk ka të paguar. E njohur si qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri, është kjo një pikë forte e Tirana International Hotel? Patjetër që kjo është një ndër pikat më të forta të Hotel Tiranës, të 15 Kaçit, ashtu siç mua më pëlqen ta them. I projektuar që para hapjes hotelit në 79-ën si një qendër konferencash, Hotel Tirana ka 15 salla të ndryshme eventesh me kapacitete të ndryshme, të pozicionuar në tre katet e hotelit, çka është shumë komode për të gjithë klientët tan për organizime të eventeve të ndryshme. Dihet që në Hotel Tirana janë organizuar konferencat më të mëdha dhe më të rëndësishme të mbajtura ndonjëherë në vend, dhe për këtë ne jemi shumë të lumtur. Pas 15 Kaçit, po ndërtohet 33 Kaçe. Çfarë mund të dim për këtë rrokaqiell që rritet çdo ditë? Kompania Getsi Group së fundmi, ashtu siç mund ta keni parë, ka investuar në ndërtimin e një hoteli të ri. Hoteli është në markën e brendit Intercontinental. Është një kontratë franchise e lidhur me këtë brand dhe është një brand i cili ofron shërbimin më të mirë në hotelet e tij, të cilët janë hotele luksi dhe të një cilësie shumë të lartë. Vizioni i pronarit të kompanisë Getsi Group ushtri më tej, duke bërë të mundur realizimin e një ëndre të tillë siç është ndërtimi i 33 Kaçit, i cili do t'i ofrojë një tjetër standard dhe një tjetër cilësi turistëve kur të vinë në vend. Kur mund të jetë gati 33 Kaçi? Shpresojmë në 2025-ën. Dhe përveç 300 dhomave të akomodimit, do të ketë ambiente të tjera të tilla si qendra relaksi, spa, restorante, bare, një bar i cili do të jetë në rooftop dhe ofron një pamje panoramike super të Tiranës sonë të bukur. Dhe gjithashtu, ajo çka është më e rëndësishme dhe dua ta theksoj, është një sallë e madhe eventesh, rreth 800 metra katror me një kapacitet për afërsisht 900 deri në 1000 persona, çka i ka munguar Tiranës tonë, për organizime e eventesh të mëdha. Tirana International Hotel ka një kapacitet për 168 dhomash të tipologjive të ndryshme, por secila prej tyre ka një pamje spektakolare nga Tirana jonë e bukur. Me Heineken pa asnjë arsye, just because we can. Po tjetër që mundemi, na ka mundësuar Heineken çdo ditë këtë kënaqësi të vockël, këtë luks,
që ne të freskohemi për gjatë gjithë kësaj vere, sepse Heineken është bira më e preferuar në gjithë botën, prezente në 192 shtete, këtë vit feston 150 vjetorin dhe ne për gjatë gjithë verës do të festojmë dhe do të gëzojmë me momentet paharrueshme argëtimi. Gëzuar me Heineken! Cheers! I kthehemi pas publicitetit. Wait, se kam një lajm të fundit. Kjo qenë ka fantastike. Universiteti Western Balkans në bashkëpunim me Universitetin e Cambridge-it ka ndërtuar për herë të parë në Shqipëri dhe rajon një program mjekësie krejtësisht në gjuhën angleze me kurrikula të hartuara nga ekspertët më të mirë të Cambridge-it, duke sjell në Shqipërinë teknologjinë më të fundit në fushën e mjekësisë. Dhe jo vetëm kaq. Në Universitetin Western Balkans si mund të studiosh dhe njëkohësisht të praktikosh duke punuar në një nga kompanitë partneret të universitetit të përmjet programit EPIC, Education Practice Integrated Curriculum, dhe të panguesh për punin e kryer. Dhe tani ka publicitet... Një moment, se kam edhe unë një dajmë shumë të mirë. Si që dihet, pas 3 vjetave, metabolizmi jonë është në rënje dhe depozitimi i vjamit në ije, në bark, në kofsh është më shumë prezent. Mund të keni provuar dieta ndryshme, po edhe palestrën dhe përsëri pa rezultat, mos u shqetësoni. Liposucioni është një ndërhyrje estetike mjaft e njohur e heqjes së vjamit të tepërt dhe është zgjidhja finale për ju. E ku më mirë se në Kate Day Hospital, spitali i vetëm në vend i licencuar për kirurgjinë estetike. Mbi 15,000 ndërhyrje kirurgjikale të kryera me rezultate fantastike, ekip kirurgësh me shumë vite përvojë. Ju sugjeroj të rezervoni një konsult falas duke telefonuar në 068-200-06-22 ose vizitoni kate.al. Kate, për këvel një ëndrat. Tani ka publicitet.